Këshili i prindërve pran shkollës së mesme komunale drita në Kërqov kërkon që të mos ndërpritet funksionimi i fakulteteve të disperzuara të utës në qytetin e Kërqovës. Ata për mes një shkrese e drejtuar Ministrit Arsimit dhe Shkencës Pishtar Lutfiu dhe rektorit të utës Vumet Ameti kërkojnë vazhdimin e punës së fakulteteve të cilat dheri më tani ka nëzjer një numër të madhë kuadrosh. Në kërkesin e tyre thuet se funksionimi i utës në qytetin e Kërqovës ka qenë një hap që ës e kaluar akademik 2016-2017 është të silur vendim me të cilin pushojnë se funksionuar i fakultetet e disperzuara. Kjo ka është qetsuar ja është mas prindrit dhe në zënësit. i prindrëve mbajtim ledhje në të cilin në ngrit iniciativa për i hapjen e fakulteteve të disperzuara të utës në kërqof, ku me këmgullje kërkon nga institucionet për kance funksionimin e degve të fakulteteve dhe pse ju edhe të hapen degat e reja në kërqof, varsisht pre interesit të maturandve. Mëtej në kërkesen e tyre drejtuar instit Fante thuet se kërqova si pas pozitës geografike edhe afer prilepit, manastirit dhe dolnenit, gjë që mundëson që edhe në zënësit e këtyre vendeve të registrojen në degët e utës në kërqov. Këshili i prindërve vlerëson se duhet të vlej parimi ku ka student aty duhet të hapen edhe fakultete dhe kërqova është një qyteti til. Me hapjen e fakulteteve do të kursehet bugjeti i varfër i familjeve tona, përfundon shkresa e këshili të prinderve. Nga Ministria Ersimit dhe Shkencës konfirmuan se kërkesa ka rritur dhe njëta do të proced dohet në qeveri, sepse qeveria është ajo që vendos për hapjen apo mbylljen e fakulteteve me sugjerim të ministrisë. Megjithatë, ende nuk dihet se sa kjo qeveri aktuale është kredibile për të sjellur një vendim të tillë, kur dihet se njëta është qeveri teknike.